Zhvillimet e fundit në botë duket se e kanë vënë në alarm opinionin publik. Ne do të diskutojmë pikërisht për atë çka po ndodh në mbar globin bashkë me pedagogun e njohur zotin Mentor Beqa. Gjithashtu në bisedë do të na bashkohet edhe politologu zoti Dritoro Arifi. Përshëndetje zotrin të nderuar, mirë se vini në Breaking. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Do ta nisim me lajmin që ka bërë jehon në ditën e djeshme. Akuzohen për krime lufte. Gjykata ndërkombëtare penale ka lëshuar urdhër arresti për Netanyahun dhe ish ministrin e tij, gjithashtu edhe për komandantin e Hamasit. Nuk ka munguar edhe reagimi i Netanyahut, ka qenë i menjëhershëm. Çfarë do të ndodhë? Janë 124 vende ku Netanyahu tashmë nuk mund shkojë, edhe po të vinë në Tiranë e pret arresti. Se vjen kjo mas pikërisht në këto momente, zoti Beqa? Natyrisht që pritej një vendimi ICC-s, pra i gjykatës ndërkombëtare të krimeve, ka një urdhër arresti të lëshuar nga prokurori i kësaj gjykate para shumë kohësh, i cili pritej të vlerësohej në pikpamje legale nga një trup gjyqtarësh në gjykatën ndërkombëtare të krimeve. Dhe natyrisht që ata kanë vlerësuar që kërkesa e prokurorit është një kërkesë e drejtë dhe kanë konfirmuar urdhër arrestet e lëshuara nga prokurori, duke eliminuar dy urdhër arrestet tjera të dy personazheve të drejtues të Hamasit, të cilët janë ekzekutuar nga Izraeli. Natyrisht që në pikpamje formale, legale, në të gjithë vendet që aderojnë, pra që kanë nënshkruar konventën e ICC-s, Netanyahu do duhet të arrestohet, por kjo nuk është diçka a që duhet merret e mirëqen, pasi vendet zgjedhin vetë nëse do ta zbatojnë urdhrin e gjykatës ose jo, dhe s'paku një prej këtyre vendeve ka dalë publikisht dhe ka thënë që ne nuk do ta zbatojmë, siç është rasti i Hungarisë. Pra, nuk është e thënë që urdhri në mënyrë automatike përkthehet në arrestim të kryeministrit të Izraelit. Pavarësisht se janë pjesë, le të themi, këto vende. Absolutisht, sepse është zgjedhje. Në vullnetin e tyre. A keni parasysh që sistemi ndërkombëtar funksionon mbi bazën e vullnetit të mirë të qeverive që e ndërtojnë të sistem ndërkombëtar. Pra nuk ka një autoritet qendror i cili ta bëj të zbatueshëm dhe ta forcoj ta detyroj zbatimin e një ligji ndërkombëtar. Në këtë pikpamje është në vullnetin e qeverive që janë antare. Natyrisht që ka pasoja për që do duhet të ketë pasoja për qeverit që nuk e respektojnë, por këto pasoja nuk mund të imponohen. Atë zoti Arifi, a do të ndikojë ky vendim, le të themi, i gjykatës ndërkombëtare penale tek përpjekjet për të arritur një armë pushim? Jo, nuk do të ketë ndonjë efekt në aspektin e luftës. Ajo është më shumë çështje politike, se si Izraeli dhe palestinezët e shohin dialogun apo të ardhmen e tyre në atë rajon. Po sa i përket gjykatës, është e vërtetë që nuk është obligative, në kuptimin sepse u vështirë me detyru shtetit me bë diçka nëse ata nuk dëshirojnë ta bëjnë, por çka ka ndodhur me këtë vendim, kjo e sfidon komplet sistemin e drejtësisë në vendet të cilat nuk do ta zbatojnë, sepse çka nëse ndodh nëse një vend zbaton për Hamasin dhe jo për kryeministin izraelit, pra kjo e çmonton botkuptimin, domethënë botkuptimin e shteteve demokratike që as drejtësia nuk ka vlerë. Kjo është sfidë, do të jetë sfidë e jashtëzakonshme për secilin shtet se çfarë vendimi merr. Nëse do të arrestonte, do të merr një vendim që mund të ketë edhe dëmtim të skashëm të raporteve Izrael me shtetin që mund ta bëjë një gjë të tillë. Nëse nuk e bën, do të ketë dëmtim të pariparushëm të drejtësisë. Pra, shtetet janë vendosur para një akti, domethënë ose bëre ose mos e bër, në të dyja variantet do të ketë pasoja për krejt globin në aspektin e drejtësisë. Tashmë Trump pritet që të hyjë zyrtarisht në shtëpinë e bardhë në janar dhe të gjitha shpresat ishin që lufta do të merrte fund, do të kishte më në fund një armë pushimi. Ne dimë që Izraeli, zoti Beqa, ka krijuar disa, le të themi, vatra konflikti, siç ka ndodhur në Gaz, por gjithashtu edhe me Iranin. Ka një paralajmërim të ministrit të mbrojtjes turk që ka shkaktuar jo pak habi që Izraeli mund të sulmojë Turqinë. Nëse një skenari tillë do të ndodhte, çfarë do të sillte?
duke qenë se Turqia është vend antar i NATO-s. Pse bëhen këto deklarata? Situata është shumë komplekse. Ne jemi në kapërcyllë të një sistemi ndërkombëtar dhe natyrisht po kalojmë nga një sistem ndërkombëtar të udhëhequr, le të themi, nga ajo që njihet rules based international order ose rendi ndërkombëtar i mbështetur mbi rregulla, mbi ligje, mbi norma e kështu me radhë, drejt një sistemi ndërkombëtar i cili është i paqartë sepse ka një rishpërndarje të fuqive dhe ka një tërheqje nga ky sistem i së drejtës, edhe nga vetë vendet që e kanë ndërtuar ato, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës në rastin e sulmeve mbi gjykatë ndërkombëtare të krimeve kështu me radhë. Pra, ne po shkojmë drejt një sistemi ndërkombëtar krejtësisht të paqartë, ku fuqia do jetë determinante, do jetë përcaktuesi i zhvillimeve të reja. Dhe natyrisht që ne duhet kemi këtë lloj kornize të re parasysh kur bëjmë analiza, qoftë edhe në rastin e sjelljes së Izraelit. Dhe karakteristika kryesore e sjelljes së Izraelit, dhe nuk po flas vetëm për rastin e Gazës dhe të Libanit, është që ka një fuqi të pakontrolluar në rajon. Dhe kur kjo fuqi kombinohet me një mbështetje të pakushtëzuar nga ana e Shteteve Bashkuara të Amerikës, natyrisht që sjellja e Izraelit shkon në kufit e një sjellje e cila është shkatërrimtare për sigurinë e rajonit. Pra kemi të bëjmë me tejkalim të drejtave, le të themi. Dhe natyrisht që vendet përreth, siç janë Irani, Turqia, Arabia Saudite e kështu me radhë, nuk mund të pajtohen me një realitet ku Izraeli mund të bëjë çfarë do në çfarë do lloj gjëje, në çfarë do lloj momenti që e shet në funksion të interesit të sigurisë së vet. Dhe natyrisht që ata kërkojnë që fuqia e Izraelit të jetë limituar, të jetë kontrolluar. Dhe në këtë pikpamje do duhet parë edhe deklarata e ministrit të Turqisë. Njëra arsye. Arsye tjetër është që keni parasysh që në lindjen e mesme, përveç luftrave konvencionale, ka edhe luftra hibride, dhe këto luftra përfshin edhe aktor proxy. Dhe keni parasysh që Turqia ka një problem me kurdët dhe me organizata që ajo i konsideron si organizata terroriste kurde që operojnë në Siri, Irak e kështu me radhë, dhe të cilat mund të keqpërdoren edhe nga aktor të jashtëm, siç janë keqpërdorur deri tani, dhe ka të dhëna që mund të ketë një tendencë të Izraelit për t'i përdorë këto aktor kundër Turqisë, si kundër përgjigje të mbështetjes që Turqia jep për Hamasin, e cila konsiderohet organizatë terroriste nga Izraeli. Dhe natyrisht që kjo është një lloj betaje e lloj strategjie, le të themi, dhe ndaj ndërmjet Izraelit dhe Turqisë, por një përplasje apo një përballje të drejtë për drejtë ndërmjet Turqisë dhe Izraelit është vështirë ta imagjinojmë sepse ka implikime të paparashikueshme jo vetëm për sigurinë në lindjen e mesme, por për sigurinë botërore. Zoti Jarifi, ju si keni parë këto deklarata të Turqisë zyrtare? Mos të ripërcesa dhe shkallë zoti Beca, se që më nërëmë është shumë e sakt. Esenca është më i ma shumë janë retorikë politike së sa që ka diçka reale. Izraeli nuk do të sulmon në Turqinë, sepse nuk ka sens ushtarak me sulmun, qëllë është qëllimi, pra ekziston një qëllim shumë i madh duhet jetë për të sulmuar një vend, por e vërtet që në linjën e mesme jemi në një botë anarkist totale, nuk ka rregulla, rregullat nuk vlejnë, për fat keq edhe në një pjesë të Evropës lindore rregullat nuk vlejnë, ato rregullat ndërkombëtare për çka të cilët do t'i beqë ai potencoj, dhe bota për fat keq po shkon në drejtim të bazuar më shumë në fuqi se sa në rregullat dhe në parimet e mirëkuptimit. Kështu që po besoj ajo që ka ministri turk e ka thënë është më shumë një kundërpërgjigje për elementin kurd, sepse është e vërtetë që ka ato betejat e vogla që bëhen në teren në mes të agjencive të ndryshme të inteligjencës për ta minuar ndonjë problem dikon tjetër dhe për ta bërë për të dukur diçka tjetër. Këto janë të zakonshme, ka ndodhur edhe në luftën e ftohtë, ndodhin edhe tash, por nuk besoj që mund të kemi sulm ushtarak, pra sepse sot në botën globale ku po jetojmë elementi befasisë thjesht është minimizuar në 0.01%. Dhe kështu që nuk besoj që mund të ndodhë edhe nga bot kuptimi i operacional, taktik dhe strategjik është vështirë të imagjinohet. Edhe ne kemi pa dhe Irani kur pe sulmon Izraelin, Izraeli Iranin,
ajo është më shumë luftë e dronëve dhe raketave, por jo luftë në kuptimin konvencional. Pra, ka ndryshuar dhe po të kuptimi i luftës, sepse po të bëre një luftë konvencionale, do duhen shumë shtete të shkrijen, të pushtohen, të ripushtohen. Pra, është pak a shumë edhe nga aspektet tash operacional vështire realizueshme në një teren aq të gjerë siç është lindja mesme.